Ja, Jimmy, u vjen duke ullur, edhe Gjoni me Ilirin. Gjoni duke bërë veshët. Bravo, Cimo! Ata mos e bëhet ti mo. A pas? E, ti më në para e mund, e? Po për me shabë dhe shabë, se ishe e shite e nga lartë, du më shikoj. Po pra? Po e nga kërë pas. Mirë, mirë. Geni ul atje. Geni, geni. Ul te pusha tjetër anej. E uli se rrita anej larg. Te pusha atje. Po mirë, o? Be, po ti unë grejtë, unë së ngrejtë a iqë. Po, e pa që të erdi afer që boni veshët. Po, po.